Sot në kafe po diskutoja me kryetarin e komisionit medias. I thash, a e zgjodhët për drejtuse të amës, nusën e kushenit partë të hasmituaj Lulzim Bashës, Armela ta ulant. Ajo që do të votoni ju sot për të qenë kryetari e amës, nusja djalit tezes Lulzim Bashës. Albana se ka ditë, unë po them për Lulin, nuk thash nusja djalit tezes Albanës. Thash e Lulit. Ju me Lulin keni pasarit. Që fun keni ju me Albanën? Ja, e merë vesht Albana, sot për i themu në Albana, për shumë, mos folë më, se nuk do t'jesh në këshilë këndarë. Mas 17-ës po folë edhe i herë tjetër. Kresi, jo, jo. Ju e keni pas krye ministri, e keni pas drejtoresh atë sheje, të shqitë të zhjithë një kryetare damës. Ju që, Albana është e që kryetare jotë, kër ishte me mu këtu në tavolin, i thështë e Pamela Anderson. Kështu që, ajtë shumë të marrë veshtje në ju dhe ajtë sinkron të plot, por në heshtje, me nënë ju, që nuk ja u din shqiptarë lakrat, ju e një. Edhe më herët kam thënë që, kur jeni ju shejtanën pushtet, sa mirë i bëjnë letrat këta këte për të mërë tendra. Dhe kur janë këta, sa mirë i bëjnë letrat këta këte për të mërë tendra. Nuk e një ndarë. Ato 7 miliard euro, takë se kryetarëve shqiptarë, e derdhur në bugjet shtetit, gati gjusë për atyre është prokuruar në këto 20 vitë. Në sa duhur, në 7-8 individ, më rapat cilve, që ndrojnë këta që kanë zonë këto karrike pas meje, dhe ata që kanë qenë para këtyre. E si i kontrollojnë gjdo mjes të aulantë,